Haydi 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 ben yersin yer. Haydi hoppa. Hey, yeah, yeah. I'm on vacation. Every single day cause I love my occupation. Hey, yeah, yeah. Stop. Jemi afër perfektes. Vetëm duhet të ngrojmë çik zerin që mos na dal zeri si sorr. Uhu! Do fillojmë programin tash, unë s'ka më ngjë. Sa program ju ndon ngroj zerin? Plaç të preft. Po plaç të rente të prefte kur të zendë mos të lëshof të djove. Bylle, bylle gojëzën atë lëndisë drejt. Po. Përshëndetje miq, sot kam lënë më njën të gjitha impenjimet vetëm e vetëm që t'ju prezantojnë me pikën time të dobët, Tërfili! Fili! Tërfili në gjansi e mërbarishte, Fili në thoi. Po edhe Fili në gjansi Fili Odish. Pusho se gjonë mami, pusho. Miq, që preson i shtrejt, ish vlaj imi dashur, që e dua si vla. Jo për si motër! Atë hengër të atë leshmenë, nga vajtë e mreti mua në patat tjena. Qepe gojën, thashërë, ndyllë, miq, miq, miq. Tërfili në muzik ish një gjeni letrare. Gjeni, o lazinë, se më lojte, gjeni, si Beethoveni, si mandini shtullës, do me. Eri, e, ashu ish, Tërfili ish mjeshtër i organit, i përgjë. I organos, lazina, i organos, atë thithë në i rërë thithëse. Pusho, thashore, pusho, se po bëjnë këta. Pusho. Mbyllë video, njëse dhe njerë. Nuk ish video, njëse dhe njerë. Njëse dhe njerë. Nuk ish video, jemi live. Live! E! Qar do me thënë live? Direkt do me thënë. Po direkt, gjdo me thënë? Live. Ha, mirë, haj, haj. Miq, miq, sot ne do stratojmë emisionin ton muzikor rënqethemi together. Po together do me thënë bashk? E. E, shumë mirë, hajde. Live, live do me thënë... Të pyeta njërë do me thënë live. Do me thënë që ta kuptosh, ignorant. Live do me thënë për shemullja kur nga shikon gramozi këtu për këtu dhe nga shkrun aty për aty. Shife që a shkrun drejki? Për shëndetje rënqethemi together. Sa kushton një ruajtje me në që uën arrof shlopën të gramos dhe qove? Po ne jemi artista, re! Jemi artista, si jemi brebera! Sa kam parun si atyre? E, tashi, do këndojmë një këngë për ty, dhe këndojmë? Jo, unë më parë këndoj për lopën se sa për gramozin. Mbyllë gojën, gramoz, gramoz që ndro këtu, mos i ka mandë keqen se je i vetëmi publik që kemi. O, lazinë. Dhe ne do e rënqethim live. Po, po mbyllë gojën me qatë këndojën, me hund. Pushore drejtë se vetëm budali që thua, do të rënqethim live tashi. Hajde, jepi, jepi tash këndojë. The days have make me older, sounds like time I saw your pretty face. Hands up, gjithë bashk! Those are lies that makes me colder, and that I think it can't be the same. But all the might they separate. Hands up! Disappear now. Dreaming about your face. I'm here without you, baby, but you're still lonely on my mind. I think about you, baby, but you are the nurse gonna blow away. I'm here without you, baby, but you're still with me. Put your hands up. My dreams. And tonight is so. Mostra me mirë në po. E, lazina! U doqë kam duket me! U doqë mo! Miq, miq, sa po patëm një problem taktik me organon. Gjera që ndodhi në ritransmetim live, kështu që mirë u rënqeshim herën tjetër. Lesh, lesh! Lazina! Po mi ku dem 3 muaj punë në Greqimo! Ore, lërë atë! Kam fol
me vete se gramozina pas ka bër left. Njora antidreqit, pa ku merë vesh nga arti kjo? U dojqë, po them, lasin beta ta po. O, njoran, nuk u dojqë, ka heqë babi spinën. Pse? Po se ka dhenë në te pompën, do japi ujlopve, erdi ora, e. Po ti, në këto ore gjete të mbesh emision muaj. Fajnë e ke ti që në bëm prova, talenti s'ka nevoj për prova. A, të rend, në njema dhe që s'ka rend do njerë nga lartë, o zot, me gjithë talenti. Ja, këte që të thash, zem trembe. Po lere nuk merë, më do i kja në e fare, ta shqit merë me punë të e mija. O kërme, o kërme.